Kemi Eugene Mustafaraj nga selia e Partisë Demokratike, pas pak në lidhje drejt për drejt për të marrë më shumë detaje për çfarë ka ndodhur. U bën një seri komisioni që kërkon Partia Demokratike. Ky është një komision që kërkohet për reformën zgjedhore. Eugene, të përshëndes, më thuaj të lutem, u bë dorëzimi besoj i kërkesës, cili është objekti, më sakt, i komisionit, çfarë kërkohet? Në fakt, juli imi zhvendosur në kuvendin e Shqipëris, ku Partia Demokratike ka depozituar pak momente më parë kërkesën për ngritjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore, një komision të cilin Lulzim Basha e parlamentoi pak ditë më parë, në krye të një grupi pune i cili funksionon prej rreth 2 javësh në Partinë Demokratike, është vendosur në kryetari i Partisë Demokratike Enkeleda Libe, i cili sipas gjaseve do tjetë edhe drejtues ose nënkryetari i komisionit që pritet të ngrihet në Kuvendin e Shqipërisë sa i takon reformës zgjedhore. Kërkesa mban firmat e 10 deputetëve të Partisë Demokratike, kryesisht përfaqësues të Komisionit të Ligjeve. Është një kërkesë dhe një mandat 6 mujor kërkon Partia Demokratike për reflektimin e rekomandimeve të OSBE-ODIR në Komisionin e Reformës Zgjedhore, kryesisht ajo që demokratët kërkojnë dhe që do të mbulmojnë për të rikthyer në kodin zgjedhor dhe në ndryshimet kushtetuese të propozuar për tyre, është çështja e koalicioneve para zgjedhore. Partia Demokratike nuk ishte pjesë e parlamentit në 30 korrik 2020, kur edhe u ndërhy në kushtetut për të ndryshuar pikën sa i takon çështjes së koalicioneve para zgjedhore, dhe për këtë arsye demokratët kërkojnë që të rikthehet formula e koalicioneve. Gjithashtu Partia Demokratike kërkon që të reflektohet në kodin zgjedhor rekomandimi gjykatës kushtetuese sa i takon përdorimit të hersit, pra nuk do të jetë më një hers i përcaktuar për çdo kandidat, jo çdo kandidat në të 12 qarqet e vendit duhet të grumbullojë 10.000 vota për të thyer listën, por në bazë të popullsisë dhe në varësi të numrit të votave që një qark prodhon, do të bëhet edhe për llogaritja që një kandidati për deputet do t'i duhet për të thyer listën pavarësisht numrit ku forca e tij politike ka renditur në fletën e votimit. E kuptoj. Atëherë duhet të kuptojmë që ato ndryshime kushtetuese që kërkon Partia Demokratike lidhur me zgjedhjet do të kalojnë përmes këtij komisioni, sepse më herët Basha foli për disa ndryshime kushtetuese, pra ato që ai kërkoi, 3 amendimet dhe më pas tha për një paketë të plot. Ka ndonjë lloj sqarimi si do veprohet? Në kërkesë flasim më, sepse varet pasaj se sa do pranoj Partia Socialiste. Po, Juli, në fakt, ajo që kërkon Partia Demokratike përmes kërkesës sotme është që të ngrihet një komision i posaçëm parlamentar me përfaqësues të gjithë forcave politike në Kuvendin e Shqipërisë, i cili të marrë në shqyrtim propozime të Partisë Demokratike, por dhe të reflektojë rekomandime të OSBE-ODIR. Sigurisht që në tryezën e kësaj reforme mund të vinë edhe propozime nga majoranca, dhe për këtë arsye është kërkuar që të ketë një mandat 6 mujor ku të diskutohet gjithçka në këtë komision. Gjithashtu, pritet që të ketë edhe një komision të posaçëm më pas për reformën territoriale, një reformë e cila do të jetë dhe është shpallur si prioritet për Partinë Demokratike dhe opozitën. Kujtojmë se Komisioni i Venecias tashmë e ka bërë, i është përgjigjur kërkesës së gjykatës kushtetuese sa i takon zgjedhjeve të 30 qershorit 2019 dhe ajo që pritet të vendosë gjykata kushtetuese është nëse do ta konsiderojë legjitim atë proces dhe më pas të gjithë palët të përgatiten për procesin e ardhshëm të zgjedhjeve vendore, ku opozita kërkon që të ketë një hartë re territoriale, duke kërkuar edhe rikthimin e konceptit komunave dhe shtim të njësive administrative, jo më me 61 si që është aktualisht, por një numër më të matë në mënyrë që ti përgjigjet edhe nevojave që komunitetet caktuara kanë pasur për gjatë këtyre viteve që pas ndryshimit të hartës territoriale. Fakti që dorëzohet nga Partia Demokratike kërkesa për ngritjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore, duhet të presim edhe vijimin e kërkesave të tjera për komisione të tjera që në një farë mënyrë i ka paralajmëruar Partia Demokratike, pra do të funksionojnë të gjitha në të njëjtën kohë? Ke informacion?
teritorialia, për shumë. Në fakt, Juli, në total, në bazë kërkesave të Partisë Demokratike, janë 5 komisionet të propozuar dhe të kërkuar prej saj. Kujtojmë 3 komisionet hetimore, ai për atë që ndodhi në zgjedhjet e 25 prillit, një komision i cili është duke u zhvilluar dhe ka nisur punën në momentin që flasim, komisioni për hetimin e çështjes Beketi, një komision i cili ka përfunduar në gjykatën kushtetuese pas vendimit shumicës për të refuzuar ngritjen e tij dhe komisioni hetimor për çështjen e inceneratorëve. Ndërkohë që dy komisione të posaçme parlamentare të propozuara dhe të kërkuara nga Partia Demokratike është komisioni për reformën zgjedhore, kërkesa e cila u depozitua para ditën e sotme në kuvendin e Shqipërisë dhe një tjetër komision i posaçëm, të cilin e theksova edhe pak momente më parë, që do të jetë komisioni i posaçëm për reformën territoriale, një komision i cili pritet të depozitohet si kërkesë zyrtare ditët e ardhshme nga Partia Demokratike, ndërkohë që sa i takon ndryshimeve kushtetuese të propozuara nga Selia Blu, pritet që këto propozime të diskutohen edhe në Komisionin e Ligjeve në Kuvend, një komision i cili ka edhe kompetencën për të shqyrtuar propozime të tilla dhe më pas do të jetë Kuvendi i Shqipërisë i cili përmes votës do të vendos nëse do të ndërhyet apo jo në kushtetut. Kujtojmë se ndërhyra e fundit që i është bërë kushtetutës është në 30 korrik të vitit kaluar, kur edhe u ndryshuan disa nene që preknin reformën zgjedhore dhe mënyrën se si zgjedhësit përzgjedhin deputetët e tyre për t'i dërguar në Kuvendin e Shqipërisë. Qartë, Eugene, më thuaj diçka tjetër, meqense kemi një njoftim që Rama sot mbledh drejtuesit politik në orën 18, premte do të ketë mbledhjet kryesisë së Partisë Socialiste, pra duket se po mbledh strukturat, dhe ndoshta do të ketë vendime që lidhen edhe me këto komisione ose do të shohim se çfarë ka në mend Rama. Po nga ana tjetër më thuaj, pritet ndonjë dalje e Lulzim Bashës? Meqense këto dy javët e fundit e ka bërë gati-gati si ritual që pas foltorës Berishës del Basha pasaj një pronuncim për mediat ose konferencë për mediat. Në fakt, një ditë më parë ka pasur një mbledhje të gjatë midis Lulzim Bashës dhe kryetarëve të Partisë Demokratike në të 61 bashkitë e vendit. Ka pasur diskutime sa i takon çështjes nxehtë që vjen prej 9 shtatorit ku Lulzim Basha vendosi të largoj nga grupi parlamentar ish-kryeministrin Berishat, por nuk ka ende një njoftim nëse zoti Basha do të mbledh apo jo grupin parlamentar. Kujtojmë se ditën e nesërme ka seancë plenare dhe përgjithsisht Lulzim Basha i mbledh deputetët e tij të grupit parlamentar, por nëse do të jetë një mbledhje para seancës së ditës së nesërme apo nëse do zgjidhet pas ditës së sotme për të mbledhur grupin parlamentar, kjo është një vendimarrje e cila nuk i është komunikuar ende asnjërit prej deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, aq më tepër Lulzim Basha nuk ka bërë një njoftim nëse do të ketë një komunikim me gazetarët, komunikim i cili siç e thatë edhe ju prej disa javësh duket se është bërë periodik, jo vetëm pas foltorëve të zotit Berisha, por edhe për të prezantuar të paktën siç ka ndodhur herët e fundit nisma ligjore që Partia Demokratike i ka depozituar në Kuvendin e Shqipërisë. Eugene, falenderoj. Faleminderit për këtë raportim. Ishte Eugene Mustafaraj.